Me thirrjen për t'i kthyer syt nga atletika, Joana Hazislari, sportiste profesioniste, me rezultate të suksesshme, rrëfen për durrës lajm, sfidat e të bërit sport në qytet dhe jetën e vështirë, por plot vullnet për të ndërtuar një karrierë dhe për të lënë një emër në këtë disiplinë. Vlerësimin dhe për vëmendjen që më dhatë ne, atletikën, se shumë është e harruar pothuajse fare, sidomos në durrës. Në garën e saj të fundit në Stamboll, rezultatet kanë qenë premtuese. Gara e fundit që kemi bërë ka qenë në Stamboll faktikisht, ku jam renditur në 8-ën më të mirë Ballkanit. Rezultati ka qenë 55 metra. Jo rezultati i më mirë, por një nga më të mirat e mia. Shkuam në Stamboll si rrjedhoje kampionatit individual dimëror që bëm në Elbasan Arena në fund të muajit janar, ku rëndita e para në garën Kristim Zjati dhe Kristim Trahapsh me dy rezultatet e mia më të mira. Kristim Zjati 5.88 metra dhe Kristim Trahapsh 12.30 metra. Ku dola dhe sportisja me mirë aktiviteti për femra. Ky vit është viti që jam më në formë dhe që pres të kem rezultate akoma më të mira se këto që kam. Por kur ka filluar Joana të derdhidiers në kuptimin e parë të fjalës në ambientin e stërvitjes për të arritur këtu ku është sot? 11 vite. Që 10 vjeç, që në moshën 10 vjeçare që e kam filluar dhe tani jam 21. Është më shumë për ushtimi dhe vendosmëria që ne kemi, dëshira që ne kemi që të bëjmë si unë dhe trajnerja ime. Mëshirë më të madhe e kemi nga njëra tjetra, me thënë drejtën dhe nga familjarët tamë. Merushe Mema është trajnerja e saj, por ndërsa bashkëpunojmë prej kaq vitesh, Zysha nuk është vetëm një udhëheqëse fizike, por edhe shpirtërore. Kam besuar shumë që në fillimt, dhe jam shumë e kënaqur që po flasë sot për Joanën. Kjo është një ndër arsyet që edhe pranova të flasë. Kam pa të mbrat par cilësit fizike, pastaj vullneti kultivohet gjatë viteve. Për te i punës intensive me Joanën, është e qartë se institucionet duhet të bëjnë punën e tyre. Një punë më të madhe duhet të bëjnë nga ana e klubit sportit dhe bashkisë për të ofruar sponsorët. Dhe me ligjin e ri që është miratuar së fundmi për sportin, se ligjet ka qenë gjithmonë si që janë ligjet kudo në çdo fushë në Shqipëri, po kanë qenë dhe për sportin, po tani në fund kanë filluar të implementohen, do bënin mirë që t'i kthejnë sy dhe nga atletikat. Është e trishtueshme të kuptosh se si edhe pas kaq vitesh, mbështetja më e madhe financiare për Joanën është familja, edhe pse Joana ka qenë gjithmonë mirënjohëse për çdo ndihmë të dhënë deri më tani. Deri para pak kohësh, nuk është se kam pasur një mbështetje të madhe nga, më them nga bashkia, se ne paguemi nga bashkia, dieta tona. Pastaj pjesa tjetër është gjitha buxheti familjar. Tani nuk mund punoj se fokusi im kryesor është stërvitja dhe sigurisht familja ime është ajo që më mbështet në këtë pjesë gjithmonë. Dhe vazhdon koma të mbështesi se nëse do bëj ose sportin ose punën, njërë nga këto dyja do zjet. Me datën 9 maj, Kupa e Shqipërisë është sfida më e afërt e Joanës, ndërsa ne besojmë se ajo do të na nderojë qytetin edhe në gara ndërkombëtare.